Shihni dhe ju, është salla plot, ka edhe njerëz jashtë, është shumë e rëndësishme që cilido prej politikanëve, po sidomos politikanët e Partisë Demokratike të kthehen tek njerëzit, tek kafet, tek takimet, tek bashkëbisedimi për të bërë të mundur zgjimin e Partisë Demokratike, ringritjen e Partisë Demokratike dhe ripërtëritjen e Partisë Demokratike. Unë do të jem në çdo takim ku më kërkojnë demokratët për t'i dëgjuar, për të bashkëbiseduar dhe për të ndarë mendime se si Partia Demokratike bëhet më e fortë dhe bëhet alternativë që e mund Edi Ramën dhe qeverinë e Partisë Socialiste. Do kemi kohë që të flasim, të flasim gjatë takimit, kështu që janë siç e shikoni, është një takim ku janë gjithë struktura e Partisë Demokratike, janë dy kryetarët e fundit të zgjedhur të Partisë Demokratike në Durrës, sekretari i degës, nënkryetarët e degës, ish deputet dhe lista e më të votuarve të Partisë Demokratike në Durrës, për shkak se ky format është i tillë që janë njerëz që nuk kanë pasur, po themi, përfaqësim apo mundësi për të qenë në struktura, deputetët janë në Këshillin Kombëtar dhe në grupin parlamentar ku i shprehin mendimet e tyre, kemi menduar dhe është menduar edhe nga organizatorët këtu që të jetë një format i tillë për të folur në mënyrë të hapur, të qartë dhe për t'i çuar mendimet aty ku duhet. Ju falenderoj. Sot lideri i Partisë Demokratike cilësoi qëllime private dhe personale. Si i përgjigjeni ti? Vetëm qëllim është qëllimi i çdo takimi është ringritja, fuqizimi dhe zgjimi i Partisë Demokratike. I vetmi qëllim që kam unë dhe kam treguar është interesi publik, po sidomos interesi opozitar dhe i Partisë Demokratike. Faleminderit. Faleminderit.